Misin 411, duke kërkuar përsëri frutat egra. Në pjesën e tretë, ne diskutuam për rastet e personave të humbur, të cilët kishin qenë duke mbledhur frutat e egra në pyll. Rastet ishin nga më të ndryshmet, dhe personat e humbur kishin të përbashkët vetëm faktin që ishin zhdukur, teksa ata ishin duke mbledhur frutat e egra në vende të njohura prej tyre. Sot do të vazhdojmë përsëri me këtë kategori, duke hetuar rreth anët e zhdukjes së disa personave të tjerë. Për të parë tre pjesët e parë të serialit dokumentar Missing 411, mund të klikoni në playlistën me të njëjtin emër. August Nelson, e zhdukur më 28 korrik 1943 në qytetin Drummond, Wisconsin, mosha 75 vjeçe. Zonja Nelson jeton në një zonë të thellë në Bayfield County. Ajo ishte pjesërisht e paaft dhe kishte vështirësi në të ecur, duke e detyruar të qëndronte me paterica. Ajo u largua pak nga rezidenca e saj për të mbledhur boronica, por ajo nuk u kthye kurrë. Sherifi i zonës menjëherë mblodhi 50 burra për të kërkuar për zonjën Nelson, por ata nuk mundën të gjenin asgjë. Kur kërkimet nuk dhanë asnjë rezultat, policia deklaroi se ajo mund të jetë zhdukur pasi është futur thellë në pyll. Kjo deklarat nuk përkon me karakteristikat e zonjës Nelson, e cila nuk largohej shumë nga rezidenca e saj, si dhe kishte të pamundur për ta bërë këtë gjë për shkak të paaftësisë të pjesshme për të ecur. David Faith, i zhdukur më 6 korrik 1952 në zonën e Rehoboth, Massachusetts, mosha 85 vjeç. Davidi u largua nga rezidenca e tij drejt një zone të njohur me boronica, por ai nuk u kthye në shtëpi, edhe pse kishte shkuar vonë. Menjëherë nisën kërkimet për të. Qente të kërkimit gjurmuan erën e Davidit derisa shkuan në një zonë moçalore. Me të ndalur aty, një kërkim i detajuar u bë përreth gjithë kësaj zone, por grupi i kërkim shpëtimit nuk mundi të zbuloj asnjë gjurmë të Davidit. Në grupin e kërkim shpëtimit ishin zjarfikës, Boy Scouts dhe vullnetar të tjerë, por asnjëri nuk mund të jepte shpjegim zhdukjes së Davidit, i cili i shtohet jo vetëm listës së personave të humbur, duke mbledhur frutat e egra, por edhe listës së personave që zhduken ose zbulohen në zona moçalore. Gary Bailey, i zhdukur në 17 korrik 1954, në Spears Mountain, Knox, Maine, mosha 3 vjeç. Zoti dhe zonja Bailey, sapo kishin ardhur me djalin e tyre 3 vjeçar nga Thorndike për të mbledhur boronica në Spears Mountain, ata do ta kalonin ditën me familjarë dhe miqtë të tyre. Gjatë ditës, teksa nëna ishte duke bzeduar me disa shoqe të saj, Gary po mbahej nga babai i tij Kenneth, i cili ishte i verbër. Duke mbajtur Gerin, Kenneth e humbi për një moment atë dhe një kërkim filloi me një herë. Grupi i kërkim shpëtimit përfshinte 500 njerëz, të cilët ishin roje pylli, policë të shtetit, gjurmues, zjarfikës dhe vullnetar. Fillimisht gjatë natës parë, por edhe gjatë ditës së dytë, nuk kishte asnjë gjurmë në lidhje me Gerin. Afërsisht 24 orë nga humbja e Gerit, dy vullnetar që ishin pjesë e grupit të kërkim shpëtimit dëshmojnë se dëgjuan të qara. Menjëherë kërkuesit ndoqën zërin e fëmijës edhe ata mundën që ta zbulonin Gerin me të qara në fytyrë, por në gjendje të mirë shëndetësore. Një artikull i Sarasota Herald në 19 korrik 1954 shkruan: kërkuesit tregojnë se djali i vogël u gjet në anën e kundërt të Spears Mountain, nga ku ai humbi, dhe gjurmët e tij indikonin që ai kishte ngjitur 426 metra kodrinore në rrugën e tij. Një tjetër artikull tregonte që Gary kishte përshkruar 5.6 kilometra nga vendi i tij zhdukjes. Është e pashpjegueshme se si një 3-vjeçar ka udhëtuar 5.6 kilometra, duke ngjitur 426 metra lartësi dhe duke e bërë të gjithë këtë në më pak se 24 orë. Richard Craig, i zhdukur në 15 gusht 1957, 40 kilometra në jug të Mount Adams, Washington, mosha 5 vjeç.
Richardi ishte së bashku me prindërit e tij, duke mbledhur boronica pranë një zone në Washington, të njohur Trout Lake. Zona në të cilën familja kishte shkuar për të mbledhur fruta të egra, ndodhet në një ngjitje prej 760 metrash. Në orën 10 të mëngjesit së 15 gushtit, familja humbi nga sy djalin 5 vjeçar, edhe nisi të kërkonte për të, por pa pasur rezultat. Në fillim ata menduan ta gjenin vet, por pas një ore ata shkuan tek zyra lokale e shërbimeve pujore për t'i ndihmuar në kërkim. Babai Richardit ndodhej aty, pasi ishte me pushimet e verës, edhe për këtë arsye ishte prezent edhe një nga pjesëmarrësit kryesor në grupin e kërkim shpëtimit për djalin e tij. U kërkua për 2 ditë plota, ku u përdorën qente kërkimit, punonjës policisë së shtetit dhe vullnetarë të tjerë. Numri i personave të angazhuar në kërkim ishte rreth 600 persona në ditë. Kishte kaq shumë njerëz që po kërkonin Richardin, saqë u pezullua çdo aktivitet tjetër pyjor në atë zonë. Në orën 5:30 të mëngjesit të ditës së tretë kërkimeve, një ekip druvarësh të zonës ju bashkuan grupit të kërkim shpëtimit. Ekipi i druvarëve ndodhej rreth 1.2 km nga rruga Trout Creek Road dhe 8 km larg vendit ku Richardi ishte parë për herë të fundit, në momentin kur ata e zbuluan djalin 5 vjeçar. Në artikujt që diskutojnë këtë rast nuk tregohet se si ishin rrethanat kur djali u zbulua. Ajo që artikujt tregojnë është se djalit i mungonte një këpucë dhe se doktorët ishin të mahnitur me gjendjen shumë të mirë shëndetësore dhe të jashtëzakonshme të djalit vogël, i cili kishte jetuar i vetëm në pyll për më shumë se 2 ditë. Ata nuk mund ta besonin. Kur u pyet në lidhje me ngjarjen, Richardi nuk mund të tregonte se çfarë kishte ndodhur me të gjatë atyre 2 ditëve, se si ai kishte humbur, se si kishte jetuar, apo se si kishte përshkruar 8 km distancë për të shkuar deri në vendin ku u gjet ditën e tretë. Për të mos i humbur episodet e Missing 411 në të ardhmen, mos harroni t'i bëni subscribe kanalit tonë.